Ervin, jemi sërish bashkë, ka përfunduar seansa, çfarë është vendosur për 9 personat e arrestuar? Ju përshëndes sërish, në fakt të sapo ka përfunduar edhe seanca në gjykatën e posaçme, ku kjo e fundit ka quajtur si të ligjshëm masën e sigurisë së arrestit në burg për 9 personat e arrestuar gjatë operacionit të prokurisë së posaçme të shtrirë në të gjithë vendin ku janë faktuar dhe zbardhur së paku 7 ngjarje kriminale. Ndërkohë nga ana e palës mbrojtëse, avokatët kanë pretenduar se klientët e tyre duhet të mos mbeten pra në masën e sigurisë së arrestit në burg, pikërisht me duke thënë se për sa i përket numrave që përdoren në aplikacionin Sky ECC, ato nuk mund të faktohen se ju përkasin pikërisht klientëve të tyre dhe në këtë mënyrë kanë kundërshtuar masën e sigurisë. Megjithatë, gjykata e posaçme ka vendosur që të jetë pra duke konfirmuar edhe kërkesën e prokurisë së posaçme për të lënë në burg të 9 persona që ditën e sotme dolën para togave të zeza. Në fakt përgjimet janë voluminoze, bëhet fjalë për 20 të paktën 20 fashikuj që janë dokumentuar nga ana e prokurisë së posaçme, me ku shfaqen biseda mes të arrestuarve, por edhe personave të tjerë që tashmë janë në kërkim. Bëhet fjalë për 30 persona që po kërkohen nga ana e policisë me urdhër të prokurorisë së posaçme, ndërsa po ashtu nga përqimet ka rezultuar se personat tashmë të arrestuar dhe që u lanë në masën e sigurisë së arrestit në burg kanë tentuar që të vrasin persona apo janë të përfshirë në ngjarje të tjera kriminale për të bërë porosi apo për të siguruar kushtet për të kryer atentate të ndryshme në kuadër të grupeve kriminale që goditen nga SPAK. Faleminderit sërish, Ervin Leka, për raportimin.